Bashkia e Durrësit ka reaguar ndaj lajmeve të publikuara në lidhje me financimet që janë bërë para zgjedhjeve të 25 prillit. Ky institucion ka shpërndar 13.7 milion dollar për 4294 familje me banesa të dëmtuara nga tërmeti, ndërsa më herët në një deklaratë për mediat, deputeti i Partisë Demokratike Oert Bylykbashi është shprehur se vetëm gjatë javës zgjedhore, autoriteti vendor ka ndarë 6 milion euro për procesin e rindërtimit, 89 herë më shumë se sa ka shpërndar në 15 muajt e fundit. Në reagimin zyrtar, Bashkia e Durrësit thekson se procesi shpërndarjes së grantit për rikonstruksion ka nisur që në fillim të vitit 2020 dhe është kryer sipas të gjitha procedurave të përcaktuara me vendim të Këshillit të Ministrave, si dhe të miratuara në Këshillin Bashkiak me transparencë të plotë. Gjithashtu, Bashkia sqaron se dhënia e grantit për rikonstruksion familjeve të prekura nga tërmeti, ashtu si të gjitha proceset e tjera të rindërtimit, nuk kanë të bëjnë me zgjedhjet apo me votat, por me strehimin sa më të shpejtë të familjeve të mbetura pa shtëpi. Bashkia e Durrësit vijon procesin e rindërtimit referuar aktit normativ nr. 9 i datës 16/12/2019 dhe akteve nënligjore në zbatim të tij. Dhënia e grantit për rikonstruksion, ashtu si të gjitha proceset e tjera të rindërtimit, nuk kanë të bëjnë fare me zgjedhjet apo votat, por me strehimin sa më të shpejtë të familjeve të mbetura pa shtëpi. Për të qenë deri në fund transparent, ashtu siç është Bashkia e Durrësit kundrejt të gjithë qytetarëve, në vitin 2020 kanë përfituar 10.697 familje grantin e rikonstruksionit, dhe në gjysmën e parë të vitit 2021 kanë përfituar 4.294 familje. Po kështu, edhe etapat e tjera të procesit të rindërtimit kanë vijuar pa u ndalur. Bashkia e Durrësit kërkon të sigurojë të gjithë qytetarët se procesi i rindërtimit vijon me ritme të shpejta dhe nuk ndërpritet nga balta që hedhin ata që kalojnë nga humbje në humbje. Ky proces bëri të mundur ringritjen e qytetit dhe në pranverën e vitit 2022 gjithçka do të përfundojë. Përfundon reagimi i Bashkisë së Durrësit.